Horoscopi në Top Albania Radio. Dashi. I dashur dash, kjo ditë është shumë e bukur për thellimin e një marrëdhënie dashurie, por edhe miqësie. Për sa i përket punës, vazhdoni të punoni, sepse rezultatet do të vinë së shpejti. Demi. Keni një dëshirë të madhe për të dashuruar, por Venusi nuk është ende në anën tuaj. Në punë keni një dëshirë të madhe për të bërë gjëra dhe sot do të arrini të zgjidhni dhe disa probleme. Binjakët. Nëse keni përjetuar kohët e fundit një krizë dashurie, duhet të jeni të kujdesshëm. Të tjerët, megjithatë, do të kenë mundësi të bëjnë takime të reja. Në punë duhet të fillojmë të mendojmë për investime për të ardhmen. Gaforia. Jeni pak të mërzitur në dashuri dhe kjo mund të çojë në pak kënaqësi. Në punë gjërat duket se po shkojnë më mirë, por duhet të rrezikojmë dhe të përfshihemi edhe më shumë. Luani. Të dashur Luan, duhet të jeni shumë të kujdesshëm me fjalët në këtë ditë, sepse jeni pak të shqetësuar dhe mund t'ia dilni me partnerin. Në punë, përpiquni të mos krijoni komplikime. Virgjëresha. Virgjëreshë dashur, mos e shtyni diskutimet me partnerin, por përballuni me ta sot, që hëna është në anën tuaj. Jeni pak të stresuar në punë, por përpiquni të qëndroni. Peshorja. Qielli është në anën tuaj dhe ju ndihmon në takime të reja. Kohët e fundit keni shpenzuar jo pak në punë, por situata vazhdon të jetë e favorshme. Akrepi. Përpiquni të mos emocionoheni shumë, sidomos në dashuri. Në punë, nëse nuk jeni të kënaqur, prisni përpara se të flisni. Sot nuk është dita e duhur. Shigjetari. I dashur shigjetar, sot është një ditë e bukur për të përjetuar emocionet në maksimum, edhe nëse duhet të bëni një zgjedhje. Në punë, mbani një profil të ulët, sepse do të ketë një mënyrë për të bërë ide tuaja të vlefshme në të ardhmen. Britjapi. Hëna është e favorshme ndaj lëreni veten të dashuroheni. Jo çdo gjë po shkon mirë në punë, dhe filloni të shikoni përreth. Ujori. Pas një periudhe të vështirë, fillon një fazë rikuperimi në dashuri. Në punë, gjithçka shkon në mënyrë më të mirë dhe kontaktet inkurajohen. Peshqit. Nëse jeni ndarë së fundmi, përpiquni të vazhdoni dhe të filloni përsëri. Në punë, jeni duke pritur për një telefonat që kërkon shumë kohë për të mbërritur. Horoskopi në Top Albania Radio.